Përshëndetje të nderuar shikues të DTV-s. Edhe sot po takohemi me emisionin 30 ditët. Emision ky I cili shkon live çdo ditë të Ramazanit në ora 17 këtu në DTV. Unë sot kam të ftuar imamin e xhamisë së vjetër të Podujevës, Hoxhën Imri Llugaliu. Përshëndetje Hoxh, mirë se erdhe. Përshëndetje, mirë se jeni. Faleminderit për ftesën. Faleminderit. Ndërsa temën cilën do ta debatojmë sot është lutjet, duat. Pjesë e emisionit mund të jeni edhe ju si zakonisht duke I dërguar pyetjet tuaja përmes numrit të telefonit I cili është poshtë ekranit televiziv apo duke na kontaktuar në Facebook. Hoxh, si fillim do të doja të dija cila është vlera e lutjes në Islam. Po, bismillahirrahmanirrahim. Fillimisht e nis me misionin në emër të Zotit, duke falendëruar Krijuesin e gjithësisë. Edhe me qenë se edhe tema është për lutjen, edhe ne të lutemi që Zotit na e pranon agjërimin ton gjatë këtij muaji të shajt të Ramazanit dhe gjithashtu na e pranon gjitha adhurimet tona. Sigurisht që lutja është një adhurim në Islam. Pra, sikur këto adhurime të tjera që I kemi, edhe namazin, edhe agjërimin, edhe zakatin, edhe respektimin ndaj prindërve e tjera, edhe lutja është një prej adhurimeve në Islam, si shumë adhurime të tjera. Po. Dhe faktikisht është edhe ajka e adhurimeve. Përderisa Zoti në Kur'an na fton në mënyrën urdhërore, ud'uni, lutni mua, astajib lakum, se do t'ju përgjigjem, atëherë sigurisht që është një pjesë e rëndësishme që zon vend në atë rangun e adhurimeve ndaj Zotit xhalla xhelalu. Mirë po, adhurimet të tjera kanë obligime, kanë detyra, kanë edhe vështirësi ndoshta në kryer, për shembull edhe namazi me lëvizje, duhet me marr abdese, me prish gjumin mëngjese, ku ta dione, ose agjërimi tash në këtë rast duhet me duruar nga etja, nga uria, sepse është vapa e madhe, por megjithatë durojmë. Ndërsa lutja e ka një thjesësi, ka një komoditet, ka një modesti, sepse është më lehtë, pra lutemi me zemër, fillojmë edhe lutemi me gjuhë. Dhe pa dyshim që me qenë se është adhurim në Islam, neve duhet të jemi të kujdesshëm dhe mos ta neglizhojmë. Munden me u habit njerëzit, me mendue, hajtë se lutja është kjo, hajtë se lutna kur të më teket mua, ose lutna kur të kam vetëm nevojë. Sinqerisht apelojmë nga zemra, nga shpirti, gjithë shikues të respektuar që na ndjekun, mos të neglizhojnë lutjen. Sa ma shumë t'i lutën Zotit. Dhe të kemi kujdes që kur të dëshirojmë me ju lutë Krijuesit, mos mendojmë sikur po I lutemi një njeriu, nuk është njëjtë. Nga se Zoti e don lutjen. Zoti donjëherë mundet me na sprovue sepse e merr mallin me dëgjuar zonin e një lutësi. Prandaj me të vërtetë neve duhet ta kemi bindjen e fuqishme se Zoti do të na përgjigjet në lutjet tona. Sa I përket vlerës së lutjes, është interesant në Kur'anin, librin e shajt, sa është ardhur në mënyrë pyetje që Zoti thotë wa idha sa'alaka ibadi, nëse ty të pyesin robërit e mi ose njerëzit, gjithherë thotë kul, thuaj o Muhammed me ndërmjetësim. Ndërsa për tek lutja, wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib, ujibu da'wat ad-da'i idha da'an. Te lutja nuk ka fut ndërmjetës së Zotit. Nuk po I thot Muhamedit sikur në çdo vend tjetër në Kur'an. Mas kur të pyesin ty o Muhammed, thuaj. Tek lutja s'po thot thuaj fare. Mirë po vetë po ndërhyn. Të pyesin ty për mua se a jam afër, a jam larg, unë jam afër robit tim dhe I përgjigjem lutjes robit tim. Prandaj me të vërtetë neve kemi edhe shembuj nga profetët e Zotit për vlerën e lutjes, që I kanë thyer dhe ligjet e natyrës, lutjet e profetëve të Zotit. Mirë po, dikush mundet me mendu me thonë, po këto ndoshta vetëm për profetët janë, nga se ata kanë qenë të zgjedhurit e Zotit, më afër Zotit, më dashurit e Zotit, më me vlerë për njerëzve, dhe sigurisht do t'ju pranojë vetëm atyre. Jo. Ligjet e natyrës I thënë lutja e të një besimtar, të një rob I thjesht që ja drejton Zotit. Kemi për shembull rastin e Zekerias a.s. Përmendet në Kur'an, ishte I shtyr në mosh, një plak I vjetër, por si kishte falë Zoti fëmijë, do thotë gruaja ishte pamundur për të lindur. Dhe I lutet Zotit. Allahu vetë përmend në Kur'an, thotë o Zot, më bën ndonjë trashëgimtar që
na trashëgon dikush. Dhe Zoti thën ligjet e natyrës, edhe pse ishte do thotë pa jetër edhe gruaja, absolutisht moshë edhe sterile faktikisht, por megjithatë thën ligjet e natyrës kur është çështja tek Allahu i plotfuqishëm. E kemi rastin edhe tek Sulejmani alayhis salam, që i lut Zotit pe duhen një pushtet që se ka pas kush as ka me pas kush. Ja dha Zoti i plotfuqishëm. E kemi rastin e lutjes së Ibrahimit alayhis salam, një Khalilullah, dosti i Zotit, as shumë donte edhe Zotit dhe ai nderonte Zotin. Saqë kur e la bashkëshorten me fëmijën në një shkretin ku është sot Çabeja, Mekeja, nuk kishte as ujë, as nuk kishte pemas, nuk kishte ushqim. Ajo lut jo vetëm për familjen e vet, po lut atë vend me botë sigurt edhe me dhon bereqet. Sot e kësaj dite është rezultati i pranimit lutjes së një profeti dhe bereqeti i Zotit s'ka të ndalur në atë vend dhe faktikisht është një prej vendeve më të vizituara, por më të shajta, më me vlerë për muslimanët të fjala. E kemi rastin e lutjes së Ejubit alayhis salam, që ishte i smur dhe kur e mundi smundja, e luti Allahun dhe Zoti faktikisht e shëroi, tham shoj pak çatu tokës me kom dhe bëroi do ujë dhe me ata ujë që u shye dhe u pastru faktikisht edhe i kaloi do thotë u shëruar. Prandaj lutja zën një vend të rëndësishëm në fenë islame. Mos ta anashkalojmë me thonë hajtë se veç lutja është edhe e lojna në prapaskenë. Mirë po, është na kemi një përvojë sepse kemi studiuar shumë edhe në shtetet ndryshme të botës. Edhe vizitojmë shumë vende të botës, do thotë na ftojnë edhe më gata jo në nderuar dhe sinqerisht i them shqiptarit tan dashur të besimit islam që kemi pak mangësi në lutje. Shumë pak lutemi. Do thotë duhet të mundohemi që të fokusohemi dhe të mësojmë nënat tona, baballarët, gratë tona, djendë, vajzat, do thot primtanë, përgjithësi që me shpeshtu e lutjen. Nga se Zoti gjithsesi do të na përgjigjet. Dhe kjo, nëse nuk përgjigjet me një herë, mos u bën nervoz. Dhe sepse thuhet se janë 3 lloje të përgjigjjeve të Zotit për lutjes. Po, sigurisht, shumë e vërtetë është i nderuar. Po. Sepse ato 3 lloje, njëra është për atë që ju ke lutur Zotit, Zoti neve dim që e din e tarmen. Nashta nuk është konë hajër për ty. Ju ke lutë shembull me martu me filan vajzën, s'u konë hajër për ty, s'ta ka pranuar Zoti. Ose filan punën me marrë, me fitu filan punën, s'u shkon hajër për ty. Ti ke menuar që është mirë, po ai e din e më mirë, do të bën sabër. Nëse nuk ta pranon, atëherë ose do ta zaventson me një mirësi tjetër, ose do ta lën për në botën tjetër me të shpërblye, ose me një gradë xhenetit, ose me ta fal filan gjinohen. Prandaj gjithsesi lutja do të na kthehet ose do të na pranohet jo në atë mënyrë ndoshta veç lutemi ne ose kur lutemi ne, por do të na kthehet që atëherë kur jemi sigurisht e madh nevojshëm. Po, e thot populli kur jemi mos në zori na u kthehet sigurisht apo. Sigurisht, edhe mbas në zori, po ajo është mëshira e Zotit. Mëshira e Zotit që cakton për besimtarët, për mirëgjinë. E përmend vlerën e lutjes. Po doja të dija lutja, lutësi, a ka mundësi ta ndryshoj kaderin apo caktimin e Zotit për një punë që do të ndodhë? Edhe nëse keni ndonjë shembull. Ka argumente ndryshme, po unë thash më herët, përderisa thehen ligjet e natyrës, atëherë mund ndryshojë kaderi i Zotit me lutjen e sinqert besimtarit. Po normalisht neve do të flasim më vonë pak edhe për edukatën, edhe për mënyrën e lutjes, edhe për llojet e lutjeve. Mirë po, Allahu i plotfuqishëm nuk na ka vendos kushte tek lutjet, ato i kalon të lira. Prandaj neve duhet ta kemi besimin. Edhe një çështje është kemi me folë më vonë tek edukata. Mirë po, masi më pyete këto, po duhet me përmend tani që kur të lutemi te Zoti, nuk bën më lut veç shkeleshko. Veç hajt themi diçka ose veç e kemi një farë lloj halli, hajt te provoj, nuk shkon te provoj. Te Zoti nuk shkon kështu. Zoti duhet me keni bindur që Zoti do ta pranoj lutjen. Dhe me të vërtetë ai me çanse e bën lutjen, e dëshiron lutjen, atëherë edhe neve duhet të mos kursejmë dhe le ta lutemi Zotin ditë natë dhe për çdo çështje që është e dobishme dhe është e mirë. Sigurisht. E përmendë më herët llojet e lutjeve. Sa lloje lutjesh kemi? Faktikisht tash
falenderojmë Zotin që edhe literaturë kemi, me thonë të bollshme në gjuhën tonë dashur shqipe. Edhe kemi edhe shumë libra të cilat janë të shkruara vetëm për llojet e lutjeve. Dhe kemi shumë lutje. Kemi lutjet kur jemi në vështirësi. Kemi lutjet për martesë, kemi lutjet për fëmijë, kemi lutje për prindërit, kemi lutje për shi, kemi lutje do thot në gjatë Ramazanit veçanta, kemi lutje të gjenazës, kemi do thot lloj këto janë shumë llojshmëria e lutjeve që sigurisht shikuesit i këshilloj që le ta kenë ndonjë ekzemplar i cili është i stërmbushur me llojet e lutjeve dhe vasisht pastaj neve qysh na duhen ato dhe neve duhet të lutemi të drejtohemi Zotit. Edhe meqenëse se këto janë shumë lloje, do të na shkonte jo në emision, po do të na shkonin shumë emisione për t'i përmendur që të gjitha. Sigurisht. A ka ndonjë kohë të veçantë për lutje? Kur ishim tek llojet e lutjeve, këto bëhen bashkë edhe me kohën e lutjeve. Tash tek kohët e lutjeve i kemi kohën e lutjeve ditore. Shembull po e marrim, neve kemi adetin e mirë elhamdulillah, që është suneti i pejgamberit alayhis salam, që masi ta kryjmë namazin, i ngrejmë duart lart dhe lutemi, bëjmë amin. Kjo është do thot një prej lutjeve ditore. Pastaj e kemi lutjen që thot i dërguari i Zotit në fundin e natës, në 1/3 e fundit të natës, Zoti zbret në qiellin e tokës dhe kërkon. A është dikush duke më lutur që t'ia plotësoj lutjen? A është dikush duke më kërkuar namaz natës? Sigurisht. Është pjesa e tretë e natës. Dhe namazi natës është namaz. Lutja është lutje. Neve jemi të fol vetëm për lutje. Po, këtë lutje mund ta bëjmë edhe jashtë namazit. Absolutisht. Po. Në çfarë dush kohë. Por tek çështja e kohës, do të thotë kjo pjesa e tretë e fundit natës që i bën tash parafërsisht pak para syfyrit. Kur ngritemi, ajo është 1/3 e fundit të natës. Kur Allahu zbret në qiellin e dynjës, në qiellin e tokës, do të thotë zbret me mëshirën e vet, zbret për me i plotësu kërkesat e njerëzve. Edhe kush ka do i kërkon, kjo është ajo koha më e preferueshme dhe lloji dhe koha e preferueshme për me lutë Zotit, për me na pranue nevojat ose për me na u përgjigj Zotit në kërkesat tona. Prandaj kjo është ditore. Pastaj e kemi kohë tjetër lutje javore. E kemi ditën e xumës. Është dita më e mirë cilën ka lind dielli. Është festë e besimtarëve, në cilën e falet xumaja, të bëhen vëllezërit edhe motrat ku ka mundësi normalisht për vend falje, lutën te Zoti, hoxha, imami predikon hutben. Dhe është një moment ka thënë pejgamberi sa në ditën e xumës, që nëse qëllon në atë moment Zoti nuk e kthen mbrapsht lutjen e atij që lutet. Prandaj ka transmetime ndryshme. A është tek ezani, është kur është hoxha në hutbe, është pak para ikindis, është pak para akşamit, ai momenti që pranohet. Mirë, po neve duhet ta shfrytëzojmë do të ditën e xumës, tër ditën, kur të na kujtohet, kur të kemi mundësi, në gjitha këto kohët për me lutë Zotin, sigurisht që ndonjëherë do ta shëllojmë atë momentin kur Zoti e pranon lutjen tonë. Pastaj e kemi, kjo ishte javore, e kemi tash këtë lutjen vjetore. Lutjen e iftarit. Do thotë ka thonë pejgamberi alayhis salam që Zoti nuk e kthen mbrapsht lutjen e agjëruesit para iftarit. Prandaj duhet me shfrytëzuar gjithë agjëruesit e nderuar që para iftarit edhe ulen pak më ardh në sofër edhe luten heshtet e Zotit i madhëshëm për nevojat tona që i kemi. Dhe sigurisht ajo specifika e lutjes vjetore e kemi edhe në natën e Kadrit. Për cilën lutje na mëson pejgamberi alayhis salam duke na treguar se si të lutemi, duke thënë Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni ose fa'fu anna në shums, o Zot, ti je falës dhe e dën faljen, na fal neve. Me thonë në shums është më mirë se sa vetëm më fal mua, mos me kon do thotë vetëm për vetveten, por më menduar për të tjerët. Prandaj këto janë disa prej kohëve. Pastaj është koha gjithashtu edhe në mes ezanit dhe ikametit është një kohë e përshtatshme për me lutë siç transmetohet në hadithet e profetit Muhammed alayhis salam. Prandaj këto janë disa prej kohëve që duhet të mundohemi që të përzgjedhim dhe të lutemi që Zoti na e pranon lutjet tona. Hoxh, cila do duhet të ishte edukata gjatë lutjes? Po,
Edukata gjatë lutjes, sigurisht që duhet ta dim gjithë se Zotit duhet më lutë vetëm për gjërat mira, për gjërat mbara, jo për gjërat mbrapshta. Runa Zot më lutë për shembull për keq diçka, o Zot theja qafën filonit, o Zot hopja pasunin filonit, ose o Zot. Ato lutje sigurisht edhe nuk pranohen apo jo? Edhe nuk lejohet, do thotë. Nuk kjo është për edukatës së lutjes. Për edukatës së lutjes është që ti ngritin duart. Jo me duan xhepa, tash nuk është edukata me duan xhepa më lut. Me qenë se nuk do thotë që s'pranohet se Runa Zot, po është për edukatës, atë të preferuar edhe. Dhe kështu që do të ngritim duart. Dhe zakonisht kur të lutemi, neve kemi kujdes që të filloj me fjalët duke falënderuar Zotin. Mirë, po kjo në rastet veçanta, ose në rastet e zakonshme. Mirë, po Runa Zot e kemi ndonjë aksident. Ka bo aksident dikosh, ose Runa Zot ja afër me jonë, ose në veturën tonë. Aty s'ki nevojë ashti me anis me falënderu njerëz Zotin, pastaj me dërgu salavat e pejgamberit alayhis salam, tani me madhnu Allah me emrat e tij dhe me cilësitë e tij më të mira, po direkt hynën temë, o Zot shpëto. Ose o Zot na nxjerr prej kësaj krize momentale që na ka kapluar, ose i bën të fek dikujt, ose diçka. Sepse është lutje urgjente, është lutje urgjente. Mirë, po, në momentet e zakonshme, do thotë fillohet lutja, është edukata e lutjes, fillu me falënderim ndaj Zotit, me dërgim salavate për pejgamberin alayhis salam, dhe me fillue prej atyre me radhit pastaj prioritetet, me na e fal Zoti mëkatet, me na shtu Zoti diturinë, me na udhëzu Zoti, me na shtu devotshmërinë, me na garantue xhenetin më të mirë, jo vetëm atë e kemi pak adet tek ne shqiptar thonë vetë te dera aty. Zoti nuk na mëson me hir vetë te dera në xhenet, po me kërkuar xhenetin më të mirën, i cili është për shembull Firdaus. Po, xheneti Firdaus. Prandaj atë gradën më të lartë. Kështu që kjo është ajo mënyra e përgjithshme e edukatës gjatë lutjes. Sigurisht që edukata gjatë lutjes është që neve ta lutim Zotin me përulësi. Edhe ta lutim Zotin me Zot tult, jo duke bërtit, jo me Zot vrasht. Apo kupton? Prandaj kjo është ajo mënyra e përgjithshme e edukatës që duhet me aplikue ai që i lutet Zotit gjatë lutjes. Pra, me koni thjesht. Po edhe transmetohen edhe shprehje të ndryshme. Për shembull, e kemi rastin e Buhurerës që e ka pas nënën, nuk ka qenë muslimane. Dhe ajo mallkonte profetin, mallkonte muslimanë, dhe shkon një ditë dhe i thot Muhamedit alayhis salam, të lutem o i dërguar i Zotit, lutet Zotin që me udhëzua nënën tëme në Islam. Edhe thash, lutet pejgamberi sa mos Zot udhëzoje nënën e Buhurerës në Islam. Kur shkon te shtëpia, nëna i thot mosin, dhe nëna vetë dëshmon se është hyrë në fe, do thot dëshmon Zotin që është një dhe se Muhamedi është i dërguar i tij. Edhe pastaj shkon prapë Buhurera, nuk nalet këto, dhe i thot Muhamedit alayhis salam me një lutje që sa të përmendet tamë me nënës tamë me na dash njerëzit, e kishte dronë që kishin filluar njerëzit me urrejt, sepse ajo i urrejnte muslimanët dhe përhapte mallkime, fjalë të këqija për ta, dhe edhe lutet pejgamberi alayhis salam për të dytë. Dhe masanena transmeton vetë, do thot pe Buhurerës që sa janë përmend të dytë i kanë dash njerëzit. Prandaj është prej lutjeve që gjithashtu na tregojnë dietarët me treguat nevojën. Edhe Zoti thotë në Kur'an, kul ya ayyuhan nas antumul fuqara ila Allah, o njerëz jeni nevojtar te Zoti. Neve duhet me shpreh atë nevojën te Zoti në mënyrë të thjeshtë. Kemi raste të transmetimeve që thuhet për një prej dietarëve, ju lut ke Zotit kështu. O Zot, apo më shoni një rob i thjesht, jem një rob fukara. Fëmina për shë çfarë gjendje kam, qërë gruën çfarë teshash, të këqija ka vesh, na kem nevojë, do të na ta shpjegojnë sikur kur të shtesh në gjëna Zotin. Prandaj për edukatës lutjes është që neve me përjetuar në zemrën e shpirt nevojën të Zotit madhëshëm. Do të Runa Zot mos më lut me njërë Allah, ama që to për thënë, bëma që to, me përësi, me thjesi edhe duke e shpreh vetën si gjuna para Zotit. Kjo është vetëm para krijuesit suprem. Po, sigurisht. Me qenë se njerëzit sot dhe po dinë me u bë servel para njerëzve.
Me konë me ra shumë poshtë me shkel nderin e vetë edhe personalitetin e vetë për me aplëcu njerëz disa nevoja. Prandaj mos keq kuptohen shikues kur po them këtë rast te Zoti. E kam fjalën vetëm te Zoti me shprehje për njerëzit ju, nuk tek njerëzit na mëson me vend shumë. Ma qitë ndërmend Zoti shpëton. Tek njerëzit, thot pejgamberi sa më kur të kërkosh diçka kërko si burrat. Kërko me nder, kërko ball hapur. Këtë kërkesë kanë. Zotni, zoj, çka do që të është? Këtë nevojë kam muesh me plotsu, dhe do të kërko me tamam, as pa ul veten, as pa u bos cervel, as këtë në halla kam, këtë nevojë kam, muesh me plotsu mirë, mos muesh, rregull prap, jesim çu kemi qenë. Por jo me servilizëm, jo me u boj në shtrum ndaj njerëzve. Ndaj Zotit inshallah vetëm. Inshallah. Përmendet tek pjesa e lutjes që nuk bën të kemi duart në xhepa për shembull kur të lutemi. Mirë, po sa preferohet apo sa është e mirë që të lutemi në sejdë apo në namaz brenda namazit, në cilën pjesë mund të lutemi, në cilën pjesë namazit mund të lutemi? Faleminderit shumë për pyetjen. Sigurisht që duhet ta kuptojnë gjithë shikuesit për edukatës lutjes. Është mirë edhe më kthy pe kibles, është mirë me konë ai pastërt, është mirë me konë me abdes, apo kupton? Po. Mirë, po nuk do të thotë që nuk lejohet me u lutë pa abdes. Nuk do të thotë që nuk lejohet me u lutë kur jesh i papastërt. Edhe kur jesh i papastërt, sidomos nonat, motrat e gjatë mujorave që kanë, do të thotë munden me u lutë. Ndërsa sa i përket në sejdë, në namaz, në mëdhëbin ton Hanefi, nuk lejohet me u lutë në asnjë lloj namazit në sejdë. As në sunet, as në farz. As në sunet, as në farz, as namaz nafile, as namaz natë. Pse? Sepse ekskluzivitet i namazit është që të falet në gjuhën arabe. Prandaj edhe një prej arsyeve që është trujt Kur'anin në origjinalitetin e tij, përveç që ka garantuar Zoti për tek njerëzit, është që namazi është vetëm gjuhën arabe. Lutjen bën vetëm ato që në gjuhën e Zotit faktikisht. Prandaj në namaz jo, ndërsa sa i përket lutjeve neve sot po kemi trijeve treja që janë gjendje me të mësue me emna të lojtarëve, 10-ra, 100-ra, e të këngëtarëve, e këngë, pastaj anglisht, aktore, seriale, krejt. Mund të mësojmë edhe disa lutje që janë shumë thelbësore në gjuhën arabe, origjinale të Zotit që ka zbrit Kur'anin fam më madh dhe me atë lloj gjuhë të lutemi në sejdë. Ndërsa jashtë namazit atëherë mund të lutemi se të dëshirojmë dhe kur të dëshirojmë dhe ku të dëshirojmë. Hoxha përmendë më herët ditën e xuma, pranohet është një pjesë ku pranohet lutja. Mirë, po feja porosit që ditën e xuma të dërgojmë sa më shumë selavate për Muhamedin alayhi salam. Edhe thuhet se njëjtën kohë Muhamedi e kthen selamin, a është e vërtetë kjo? Po sigurisht është e vërtetë. Edhe na trego pak salavatet a janë një lloj lutje që të bëhen ditën e xuma. Inna Allah wa malaikatu yusalluna ala nabiyyi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Me të vërtetë që Zoti dhe melaqet luten për pejgamberin, edhe ju besimtar lutni për to që të luten edhe Zoti e melaqet edhe pejgamberi për neve. Prandaj salavatet normalisht janë një lutje, një lloj paqe që kërkojmë për pejgamberin e Zotit, edhe automatikisht na kthehet ajo lloj paqe edhe mirësie edhe begatie edhe për neve kur lutemi për to ose kur i dërgojmë atij salavate. A ka njerëz të caktuar të cilëve ju pranohen lutjet duat? Jo, për njerëzve që duhet me përmend të parën, por përmendëm është udhëheci i drejtë. Po? Është punë e madhe me pas një udhëhec drejt, nash shtetit, nash vendit, nash prandaj udhëheci drejt, thot pejgamberi alayhis salam, nuk i refuzohen lutjet. Një. E dyta, zullumçarit. Zullumçari do thot ati që bëhet zullumçari për una zot tamam puna, po ati që bëhet zullum nga zullumçari, do thot momentin që ty të bëhet një padrejtësi, je në zor për dikun, as ka të bën zullum, padrejtësi, edhe në ato momente të vështirësisë që i lutesh Zotit, atëherë nuk ka perde mes lutjes tonë dhe Zotit plotfuqishëm. Gjithashtu e kemi edhe disa kategori tjerë të njerëzve, lutja e jetimit. Në këtë muaj bekuar të Ramazanit që jemi, sigurisht dora e njerëzve është më e lirë. Edhe njerëzit janë më afër atyre që kanë skamje.
janë më afër jetimave dhe ne po shohim çdo ditë në për ekranet tona dhe në për vendet ndryshme që janë sensibilizuar njerëzit edhe po i ndihmojnë të thotë varfërve, po i ndihmojnë jetimve, e sidomos edhe fundi muaj Ramazanit e kemi për obligim tash me dhënë edhe atë sadakatul fitrin që sigurisht ose keni pas ose keni më pas emision ekstra për to që është solidarizim me të varfën dhe sigurisht kur e shliron një të varfën një jetim, atëherë Zoti do t'i përgjigjet lutjes tij. Tjetra çështje kur Zoti e pranon lutjen është edhe tek prindrit kur luten për evladin e vet. Pra Zoti nuk kalon pengesë mos pranimit lutjes të babës ose të nanës kur luten për evladin e vet. Dhe gjithashtu anasjelltas. Edhe evladi kur lutet për prindin, për babën, për nanën e sidomos mas vdekjes. Prandaj e kemi nuk është e rastishme ai hadithi Muhamedit alayhis salam kur thot se njeriu kur vdes i ndërpriten veprat për vetëm 3 raste. Është rasti kur njeriu kalon një dituni mas vete dhe me atë dituni përfitojnë të tjerët dhe mas vdekjes së tij i ecën sevapet. Dhe rasti i dytë është kur njeriu ka kontribue me pasurinë e tij ose me ndërtuar shkollë ose spital ose xhami ose qerdhe ose shtëpi të jetimit dhe shfrytëzojnë mas vdekjes së tij, do thotë edhe ato sevape ecën nuk ndalen edhe mas vdekjes. Dhe treta ai që i lën fëmijët të edukuar në rrugën e drejtë dhe fëmia luten për babën ose për nonën. Prandaj janë këto kategori njerëzish që mundemi me i quajt, të cilëve ja pranon Zoti lutjet, por është edhe një sigurisht ka shumë, por është edhe një që pejgamberi alayhis salam thotë edhe lutja e udhëtarit. Do thotë njeriu kur është në udhëtim, Zoti ja pranon lutjen. Prandaj duhet ta shfrytëzojmë rastin sa të jemi në udhëtim të lutemi, por edhe lutja për tjetrin. Bile kemi këshill në mos prezencën e tij apo në mos prezencën e tij. Edhe në prezencën e tij, por mos prezencën e tij. Për shembull, kur dëshiron dikush me i pranue diçka një kërkesë për vetveten, nëse dëshiron me pas më të sigurt që kam i pranuar let lutet për një vëllai vetën, atëherë Zoti do t'ia plotëson këtina për vetveten e tij. Prandaj kjo është ajo lidhja që na e krijon Zoti edhe përmes lutjeve që me dashnë një tjetrin dhe mos me menu vetëm për vetveten. Sot botën e ka plu materializmi, kapitalizmi, njerëzit vetëm as interesit vetë s'mendojnë më për askon tjetër, fatkeqësisht këto janë vlera jo njerëzore. Prandaj për vlera njerëzore, por këtë rast edhe Islami fetar është edhe kur të lutemi, mos lutemi vetëm për vetveten, për të lutemi për tjetrin, nëse dëshirojmë që edhe për vetveten tonë ai na e plotëson nevojat tona. Edhe faktikisht kapitullin e Al-Fatiha që e lexojmë çdo namaz, atje kemi ihdinas siratal mustaqim. Në shqip do thotë udhëzona në rrugën tonë drejt. Nuk na ka mësuar Zoti me thon udhëzon mua, jo, në shumë udhëzona neve. Prandaj gjithmonë duhet me menduar edhe për tjetrin që të mendon e Zoti për neve. E përmende lutjen e udhëtarit, e cila nuk kthehet mbas. Do thotë udhëtar cili mund të thuhet që është i cili e merr rrugën për të shkuar në punë dhe për të kthyer, apo udhëtar që merr një rrugë pak më të gjatë. Kjo çështja e udhëtarit tek agjerimi, për shembull që lirohemi ose tek namazi, që shkurtohet namazi është përmi 80 kilometra, mirë, po tek çështja e lutjes është si ti je udhëtar. Je në rrugëtim, je në udhëtim, a deri në punë, kudo që ti jesh, ti je e ke fituar statusin e udhëtarit. Prandaj shfrytëzo atë moment edhe luto edhe për vetë, luto edhe për të tjerë. Hoxh, vazhdojmë me pyetjet e shikuesve tanë. A i fal Allahu gjunahet që i bajmë me krijesat apo duhet me ja lyp halalin atij që i është bërë zullum pastaj Allahu na fal? Do të është një pyetje nga shikuesit tanë. Faleminderit edhe për pyetjen. Sigurisht që është një pyetje shumë e vend, që faktikisht neve Zoti na i fal gjunat tona që i kemi karshi Zotit me dashtaj. Ndërsa karshi njerëzve është e preferuar, e kërkuar që t'ja kërkojmë halalin. T'ja kërkojmë halalin këtë dynjë, nëse dikujt ai kemi bëu pa drejtësi ose i kemi hin hak. Nëse dima është diçka tjetër. Nëse dim pa vedia. Po, nëse dim atëherë me shkuar nuk është marrë, nuk është turp, preferohet, është e livdueshme. Me i thonë o vëlla, o i motër, unë ta kom hin hak për qitë punë, se ta kom bo filan pa drejtësin, i kom rapish, apo ma bën halal. Ose sa të detyrohen?
ajo është diçka tjetër të bogjë pastaj. Kjo nuk pastaj Zoti u krye muhabeti, ai kur të falë robi, s'po të falë tani krijuesi i robit. Mirë po, janë ato transmetimet që edhe nëse shkojmë për kësaj dynjaje, edhe nuk kemi allashtis me zveti, se mi barazue, se mi falë, atëherë do të jenë momenti kur do dalim para Zotit, me dhënë llogari. Para krijuesit suprem. Ajo është ditë e madhe që do të zgjatë 50.000 vite, kur gjithë njerëzimi do të dhënë llogari para krijuesit gjithësisë, dhe do të vendoset drejtësia absolute e Zotit tek secili, edhe tek kafshët. Edhe ajo delja atë ose dhia që ja ka thyer brinën asaj tjetrës ka më përgjithësi. Ka më marr haku. E lemon njëri te njëri. Tash. Nëse të kërkon Zoti me apo Allahut, nëse motrës tonë ditën e gjykimit, nëse nuk ja bën, nëse ja bën, kish problem te Zoti, padyshim. Edhe kjo duhet me konë këtë dynja, është mirë me pas neve në zemër, në bindje që nëse i falem njerëzit, nëse ja bojmë halal njerëzve, Zoti na dën. Mos me konë hakmarrës. Mos me konë jes ta bëj halal. Kështu nuk na mëson feja. Prandaj, por në ditën e gjykimit thot Zoti, atëherë masi s'po mundi më marr vesh me vetë halal s'po bëni, ti jepja do sevapë, ti na ke hin hak në dynja sa ke qenë, jepja do sevapë tu. Këshyrin me lachet, a pas ka se vape, jenë hargjue, atëherë të hjek ty do gjinohë. Edhe ja. Pa tina e ngarkon, për me u barazohet, dhe faktikisht do të barazohet dhe gjohë dhe do të vije drejtësia Zotit absolute në vend. Hoq, përshëndetje, ju lutëm, kam një pyetje, unë lutëm shumë prej iftarit deri në Sifer për fëmijët e mi. Vajza së ka mën me vendos për fat, i ka bë do vite, po edhe djalit së ka i prind fati për me punu dikon. Allahu na nimoft. Ju lutëm një këshill nga Hoxha. Faleminderit për pyetjen, pyetjen me vend edhe bashkë emisionit. Po. Është një dua e istiharës. Unë më shkruaj në internet, nderumet që kanë pyet. Dhe është për me jam nimu Zoti me vendos për martesë, për fatën e jetës. Dhe kështu që tash, prindi nëse ka shkruar pyetjen, prindi nana, baba, s'ka lidhje, le të lutet te Zoti, le të lutet se Zoti do t'ja pranon lutjen. Dhe tjetra është ajo doja e istiharës është kur njerëzit janë pa vendosur. Ka bile sot janë ka përballë me këtë vështirësi një numër i madh i trive që bëhen koxha do vite, nuk mundën me vendos. Sa vendosin pak dedikon afrohen pëlqimet edhe prap ftoven. Kështu që por me pas ma përforcu me vendosmërinë që me ta ndihmu edhe krijuesi suprem, fali 2 rekate namaz, bëne këtë dua në istiharës që ki në internet sepse është e gjatë, mundesh me bë edhe shqip, aty është o Zot nëse është e mirë për mua, për familjen time, për fen time, atëherë ma bën kismet me pas, nëse nuk është atëherë mos me pas, është e gjatë. Edhe le të bëjnë këtë lutje dhe pastaj ose Zoti do t'ja dërgon vendosmërinë në zemër, ose do të dërgon Zoti dikon për njerëzve të afërm ose dikush do t'i flet dhe do ta bind ato. Kështu që edhe sa i përket për vajzën, edhe për punë, për mos t'i humbin shpresat të Zotit. Neve tham fillim që ndoshta vajza është e fokusuar për me fituar vetëm filën punën, po ndoshta nuk është hajër për to. Për ata nuk ja pranon Zoti lutet, por nuk guxojmë ta humbim shpresën, edhe pse i lutem me Zotit, ndoshta shumë kanë Zoti e vanon lutjen e dikujt nga me vite sepse ka dëshirë me ndëgjuar zonën e tij ose të saj duke lutej madhe Allah. E kemi një pyetje të ngjashme Hoxh. Selam aleikum nga Arbeni. Ju lutem pyetni Hoxhën në lidhje me duan kur kemi 2 çështje me rëndësi dhe nuk dim cilën me zgjedh. Ajo është doja e istiharës. Doja e istiharës është kur neve duhet edhe faktikisht jemi në ndyshje për shembull. Jemi në ndyshje për e çështja për me vendos për një punë të madhe. Edhe nuk dim tash me vërtet çështjet e mëdha edhe janë të rëndësishme, edhe kemi problem me vendos sepse nuk është çështje e madhe. Andaj duhet ta bëjmë këtë duan e istiharës. Ti falem 2 rekate namaz, marrim abdes, e bëjmë duan e istiharës. E keni në shqip, e keni në internet, edhe mundi me marr, mundi me lexuar nëse nuk e dim përmes, nuk është problem. E fal namazin dhe e lexon dhe mirë po me pas bindjen që me flajt të Zoti se ai do t'i përgjigjet tutje. Po të pyetja paraprake do doja të dija se shumë njerëz kur janë në dilemat e tilla, për shembull kur nuk kanë mundësi me u punsu apo me u martu, kur nuk ju del fati në jetë, ata shikojnë edhe mënyra alternative për ta arritur ato. Dikush thotë jo kemi të bëme se s'po mëjmë u martu ose s'po mëjmë him punë, a lejohet me shkru dikon për këto, për shembull qoftë për fat, qoftë për punë në këtë rast apo
A lejohet këtë? Jo, unë nuk e preferoj këtë mënyrë të kërkimit të zgjidhjes. Absolutisht. Neve nuk kemi nevojë me marrë një copë letër me na shkruaj filon kush do të shoh filon të shkruaj me synat për shembull. Në fillim të emisionit tham, Zoti po thot, kur të pyesin ty robët e mi, për mua unë jam afër. Dhe i përgjigjem lutjes së tyre. O Zot mi e rojzoj, o motër dhe vëlla, sot të hyp kjerët e shkon të filon faltori, ose të filon hoxha, ose filon me shkrua, e ki e brez Zotin për skajt, e ki afer Zotin. S'ki nevoj me uqu, heq për i vend, e ki afer. Vishë në mjafton e bindja, si se thana? Na mjafton bindja, mirë po me vendet ceke shumë që metoda nuk po i zgjedhin. Pastaj edhe në njëra jo dura, njerëzit kërkojnë me arrit tek zgjidhja e problemit. Prandaj duhet kemi shumë kujdes. Duhet të kërkojmë për i Zotë në njërë direkte. Nuk ka nevoj për të Zotë me konë as të ndëm jetësus, për mu e as unë e për ty. Absolutisht. Prandaj, të lutemi me bindjen tonë, të lutemi me namazën tonë, të lutemi me abdesin tonë, të lutemi me halën tonë që kemi. Edhe të çështja e këtyre që i ceke, edhe të fati i jetës edhe. është një tjetër metodë. Normalisht me letë është me shku, hajtë se japa din 5 euro, 10 euro, edhe hajtë se të krymë punë jope. Ndash me pas shumë matë sigurt, me bindje po të thëmë këto, mulla Imria po të thëmë. Po. Me pas matë sigurt, kërkesën tonë bënë najtë mirë, me njetë që Zotë me ta zavendësur me që të halë që kije. Ose ti që s'mund gjonë, fatin e jetës, ose ti punën. Po për velidur, po duhe me një mu filan jetimit, po duhe me bo filan punën për Zotin, filan vlat, filan fshiut, pa më vasisht a fshiut që ka është, bëne një të mirë, Zoti ka me ta këthy me të mirë, bëne një të mirë, me atë problemin që e kijetim me ta zhidhë Zotit, Zotit do ta zhidhë problemin. Prandaj, mos të kërkojnë me këso metoda shjet shkrimit e jo, sepse mundet me pas një mësyshe, mundet me pas ato, nuk i mëhoj, mirë po, nuk ja kalon Zotit gjithat për shtetë shejtonit, sepse ai s'kesh me nalon derë të shpisë. Prandaj, na i kam mësu do kaptina, do namazë që kemi, edhe neve pretendojmë që kemi mbrojtën të Zotit dhe s'kemi frikë, absolutisht. Është një problem të njerëzit edhe jenë dalë tash, jenë dalë në modë fatkeqësisht këtu, jo leximi i Kuranit, jo hajmalijet, jo ordinonca, në fesë, kjo është një mjerim, po shteti Allahut të na është të forcuar se këto kanë mu sankcionu me ligj. Me luajmë me fatet njerëzve, e me problemet njerëzve, se cilë kujt i teket, pa kur fa licencë, unë ty të bëj hajër me këto metodë, me kjo është mizori që është ka botë në popullin. Kërkojnë shumë atë mëdha para. Po, pavarësisht edhe hiç mos me kërkuar populli unë e jap. Po. Populli unë nuk talon fare, është popull bujar, është popull i hjekun, edhe neve tash halami edhe në barën, edhe ai që po të troket ndere ka një hall të madh. Prandaj ti zgjidhëm problemet na me mundin ton, me njerëzën ton, mes Zotit, për mes Zotit, jo për mes njerëzve dhe metodave të ndryshme, runa Zot që mundet me konë edhe që shkojnë njerëzit lojnë pare në përtyrë dhe në përvendet ndryshme nuk lejohen këtë sigurisht. Është pyetja tjetër, a bën dikush tjetër me i njeh qëlimet për dikon sa është gjallë edhe kur ti krysh çka duhet vepruar a me ja bë duan apo prit derisa në momentin kur të duhen, masi të vdes individi për shembull. Qëllimja është rëndësishme. Po du me tregu një ngjarje që më ka ndodhur mua. Po. Kur më shkuat në një rast në qëllime të një xhamatlike më duket ka qenë grua dhe kur shkova më thanë ata xhamati kina ble qëllimet. Besa më ra shumë kres. Qysh jem ble qëllimet. Edhe ndoshta jemi vetëm i hoxh e ku marr mikrofonin në xhamo që falen 2-3 veta i kam në xhami edhe. Po. Me mikrofon. Edhe ja u kom kënuar qëllimet për zallë. Po nuk ja u kom kënuar qëllimet për zallë, por çështën e obligimit të qëllimeve. Për mos me ju kom thonë mos me lejue, dikush me abuzue me fjalën la ilaha illallah dhe me pare. Qëllimi është fjala la ilaha illallah. Unë i them xhamatit, i them shikuesve, nëse sa të mundesh me thonë sa ma shumë la ilaha illallah, le dertin e numërimit. Le dertin e numërimit. Bile që këtu e kam një mesazh që më kisha prom, e ishbo marak një, dje faktikisht e qëlimet, një plak, një non loke, po më habiten, i thash, o, mos u lëdh me një gje.
Sa mundesh me thonë la, çdo njeri, jo vetëm me një qëllime për mas vdekjes. Po fjala la që peshon mas rani ka thënë pejgamberi sa më peshon e veprat njerëzimit të ditës së gjykimit. Prandaj neve sa më shumë me thon se vop kemi më shumë të Zotit. Dhe sa i përket qëllimeve tani të vdekurit. Kjo është më shumë një lloj sensibilizimi opinionit për të mirën. Pse qëllimi është një lloj seminari. Çka bëhet në qëllimet e ne? Japet dhe merret dituri. Dituria është farz, është adhurimi më madhor. Çka bëhet tjetër? Lexohet, dëgjohet Kur'an, e kemi farz, të dyjat. Çka bëhet tjetër? Të madhrohet Allahu në qëllime, fadhkuruni, edhe kur kom thot Zoti, përmendim që të përmend juve. Çka bëhet tjetër? Bashkohen njerëzit mes veti. Prandaj janë shumë begati të cilat kryen nën ombrellën e qëllimeve dhe faktikisht përmbyllet një epame me një lutje. Lutjet neve tham, ne jemi të folë për lutje. Po nëse nuk ne kemi për këtë rast. Prandaj lutem te Zoti për një të vdekur. Dhe sigurisht në një vend që ka garantuar Zoti që i ka krijuar disa melaçe që kërkojnë ku madhrohet Zoti. Këtë rast është e tubimi i qëllimeve, se to nuk ndodhet me çifteria. Po madhrohet Zoti. Dhe ato e rrethojnë me kratë të tyre me laçet dhe kërkojnë mëshirë të Zotit për ta. Po sigurisht protagonistit të tubimit atyre njerëzve, madhrimit të Zotit, leximit të Kuranit, fjalës la ilaha illallah, çtrimit në sofrë, këto bëhen për dikon që ka ndrojë jetë. Andaj neve kemi shpresë që edhe Zoti pranon lutjen e atyre që janë të bukur për to. Hoxh, një pyetje tjetër është, a është rrezik kur nem nëna? Do thotë rrezik është, por duhet nëna tona të nderuara me pas sabër se na ja kuptojmë vështirësitë. I vetëm me personalitet krijes njerëzore që se ka kur pushim është nana. Neve kuptojmë, rrit fëmijë, edukon fëmijë, ka punë të shtëpisë, punë të tjera, e kështu me radhë. Prandaj duhet me largue prej adetit. Sa më pak edhe heq me mujt mos me nam, por edhe nama duhet me pas kujdes se me të vërtet nama e nanës mundet mos me pas perdën mes namës së nanës dhe Zotit plot fuqishëm. Por nuk është edukat, nuk është, do thotë nuk lejohet mallkimi. Nuk na lejohet mallkimi runa zo vetëm në faraste ekstrem për ndonjë armik të jashtëm, por asesi për familjarë sigurisht. Një pyetje tjetër është, njeriu gjunaqar, ai pranohet lutja duaja? Faleminderit për pyetjen. Zoti ka garantuar që aty në që pendohen dhe kërkojnë falje te Zoti, ai do t'i falë. Dhe jo vetëm që do t'i falë, por ato gjuna që i kanë bërë do t'ja zaventsojë në sevape. Kjo është garancia e madhe e Zotit. Neve Zoti na ka falë gjunaqar. Jemi të tillë në krimtari, në tëshmërinë tonë, nuk mund të jetojmë pa bërë gjuna, pa bërë mëkate. Dhe Zoti thotë, nëse ju nuk bëni gjuna, do t'ju zhduksh apo i faqës dhe ku me sjell një tjetër popull që bën gjuna dhe më kërkon falje mua, sepse Zoti don faljen. Zoti don lutjen, e don lutjen. Prandaj neve duhet kemi bindjen që Zoti ka garantuar që na i fal gjunat. Hoxh, pyetja e fundit është, selam aleikum nga Podujera. E përshëndes Hoxhën dhe kisha dashur me u përgjigj Hoxha se lutja që bëhet në fund të namazit me xhamat, a është bidat e risi apo ka bazë në hadithe? Neve sigurisht nuk e kam rrinë emisionin prej fillimit se thamë që lutjet janë me sunet pejgamberit e thënë njën qysh lutemi ne, faktikisht mas namazit janë të argumentuar që këto lutje janë kanë edhe janë faktikisht suneti pejgamberit alayhis salam. Prandaj edhe kemi në xhamia, sepse na fenë që aplikojmë xhamia e kemi në institucion këtë rast Bashkisë Islame. Ai Bashkia Islame ka do xhallah që kanë kryer shkolla ndër për shtetet ndryshme, edhe kjo mënyra e lutjes që bëhet të ne, bëhet ku kum studiojnë atje larg, edhe në lindje, edhe bën në xhamia kudo, prandaj është suneti pejgamberit sa pa kurrë dyshim. Hoxhëm, të falenderoj shumë për përgjigjet e tua. Nëse ke diçka për të shtuar për fund në një mesazh apo juve, gjithë shikuesit i falenderojmë dhe lutemi te Zoti që paqja, mëshira e Zotit na përcjell neve në këtë dynjë dhe në botën tjetër inshallah me shpërblimet më të mira të Zotit. Faleminderit shumë. Faleminderit shumë. Zoti nderoft. Të nderuar shikues, kjo ishte e tëra që kishim përgatitur për sot. Ne shihemi bashkë nesër në të njëjtën kohë në ora 17 këtu në DTV me një mysafir tjetër.